Falenderojmë Allahun fuqiplot. I dërgojmë salavatet dhe shumë selam me të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Të nderuar vëzërr dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun fuqiplot që ky takim joni të jetë prej punëve tona të mira, që do të na bëjnë dobi dhe do të na ndihmojnë nesër në përfundim të këtij mesdisi. Të mos ngelet asnjëri prej neve i privuar prej faljes dhe rahmetit Allahu te baraka ve taala. Sonte me radh e kemi kriterin apo parimin numër 17, respektivisht ajetin numër 17, i 17 me radh, i cili ajet vjen prej kapitullit El Qasas. Ajeti 26, ku Allahu të barëk wa ta'ala thot, inna khajra men istajarta el kawiju el emin. Ky parim dhe ky regull kuranor është një regull dhe një parim shumë i rëndësishëm për jetën e muslimanit. E në veçanti, ky kriter dhe ky parim është shumë i rëndësishëm në raportet mes njerëzve. Të ndërun vazën më lejeni të përmendi të regimin pëse Allahu të barëk wa tala e përmend këtë ajet me qëfar rasti. Kjo pjesë këti ajetit, ajeti 26 prej surës Qasas, vjen në një ndodhi, në një ngjarje që ka të bëjmë me Musën a.s. dhe vajzat e Shuajbit a.s. në Medjen. Dhe ju të gjithë dini nga njohuritë juaja se Musa a.s. u detyru me ikë prej Kairos, prej Egjiptit, në mirë të them, nga se një ditë e kishë pa dy njerëz, dy burra po përlahen me zvete. Njoni ish prej gjematit Musës a.s. tjetëri ish prej faraonit. Dhe Musa shkoj me inda dhe jo me qëllim të keq, pa qëllim i adha një flakaresh atit faraonit dhe aj ra dekum tok. Në parim njeri u nuk mundet me mbyt tjetërin me një shuplok. Në parim apo, nuk ndodhë. Po që ndodhë i kaderi Allahot? Dhe kër i ndodhë i kjo Musa s.a.s. Musaja iki ufshe, i erdhi një njeri i khajrit, i erdhi një lajmëtar i tha, braktis e Egjiptin se faraoni e ka pregadit aparaturën e ti shtetërore ushtrin dhe jonë tuk alëshu mrapa. Dojnë me të zonove, me të kapë, e din që ka të gjojnë. Dhe kjo është ajo ndodhia sebepi shkaku që Musa e braktis Egjiptin dhe e mërë rrugën ndorë të Allahut dhe vendosë me shku në Medjen. Musa a.s. nuk kishte një hurisën në Medjen, ishte një pejgamberi Allahut me emrin Shuaib a.s. Dhe si robi Allahut, kur kam rinë këtë vend, është nalë para një burimi, si me thonë para një bunari, dhe i ka pa dy vajza, ato ishin kon dy motra, dhe në fakt ato ishin vajzat e Shuajbit a.s. e kishin një tuf me dhenë, me dele. Dhe Musaja a.s. e pas ato janë duke pritë, dhe pas pak kuptoj se ato e kanë nxënë rendin, po jonë duke prit në orë një qoban tjetër, me dele, edhe këto mja jep për pasin rendin, qobanim ju jep me pi deleve uj, me një kusht që kur të pin delet e ati qobanit uj, me ju ndihmu dhe këtë nevojzave, edhe delet e këtë nevojzave pi uj, sa i farë burimi apo bunari e kësh pas një gurit madhë. Dhe për me pi uj delet, kanë vyt me e larguat guri dhe këto si vajza,
jo të fuqishme fizikisht nuk kanë mujt me bo atë punë. Kur e kuptoi Musaja alayhis salam se këto janë në pritje të një çobani i cili do t'ju ndihmon, tha unë jo bëj këtë argat. Dhe Musaja ka qenë burri fuqishëm i Zoti fizikisht dhe e merr gurin e largon. Dhe këtë ditë delet dhënt e Shuajbit alayhis salam pin ujë më herët dhe vajzat kthehen me tufën e dhënve më herët të shtëpia se sa në kohën e rëndomt. Dhe kur kthehen të shtëpia më herët se sa në kohën e rëndomt, i tregojnë babës, i thojnë bab, ne deri sa ishim duke prit rendin dhe ishim duke prit me anë një çoban me na ndihmu dhe kështu, thot doli një djalë i cili na ndihmoi dhe tash vajzat ndëgjojnë çka i thojnë babës dhe kjo është pjesa e jon, ky rregulli jon. Inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin. Më e mira është me shpërbli o baba jon çat djalin i cili ishte i fuqishëm, po ishte edhe i ndershëm dhe besnik. Dhe Shuajbi alayhis salam i tha vajzave, shko thireni, kishte vendos mi a jap një dhurat, një shpërblim që i kishtë ndihmu. Dhe kur shkoj njona prej vajzave me e thirë Musan a.s. i të regoj, tha, kina ndihmove neve, baba më porositi me të thirë, se baba dënë me të shpërbly. Oho, Allahu Akbar, i erë dhurata prej Allahot. Njëri u i cili e kishte braktis vatanin e ti, nga friga se zulumqari ka me e marë dhe me e vra, tash Allahu Dhul Gjelal për do mja hap rrugën e shpëtimit. Rrugës të shku, tash kjo vajza e vërteton hala ma shumë besnikrin dhe ndërshmërin e këti burri, këti djaloshi. I thot, mos del ti para meje me hitës, thot, rritim rapa meje, e orientom, tregom ka duhet me jetës kësaj rrugë, me hi djatas, me hi majtas, me shku kështon, thot tiri mrapa. Kanë thonë ulemaja, pse ka bo Musaja a.s. kështu? Se nuk ka dasht Musaja a.s. me i lën vend shejtanit malkum, që nëse jetës vajza para, mund të cini me shku edhe me shëqu vajzën, për mos me i lën vend iblisit malkum shejtanit, i tha tiri mrapa. E orienton ka është rruga më shku deri në shtëpinë tonë. Ky veprim i Musës a.s. e rriti besimin në ndërshmërinë dhe besnikrinë e Musës hala më shumë. Para to kur u kthy vajza tha: "Ya abati istajirhu." O bab, tha, këti duhet me jep shpërblim. Inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin. Nuk ka gjë më mirë se sa me shpërbly një njëri të fuqishëm, besnik e të ndershëm. Në thot e kuptu të vlazen në gjarjen dhe tem e jona është kjo pjesë e këti ajeti që autori librit Sheikh Omar Mukbil Allahu Ruajt e konsideran dhe e zbërthen si do të kuptojnë më pas këtë pjesë të ajetit si një parim, si një kriter dhe një regull shumë më rëndësi e në veçanti në raportet mes njerëzve. Thojnë ulemaja, kjo vajz dhe ju e dini, më falni para se me përmento, dhe ju e dini pastaj që ka ndodhë kër e kupton Shuajbi prej ka është kë pse e kalqu vendin e tina dhe e kupton Musaja se Shuajbi e pejgamberi Allah, a i thot mirë ti paske ikë prej vatanit, ti nuk paske vatan, unë po të bëj konak, ja, ti je i lirë me ndajt këtu, zgjidhën njënën për dy vajzave, po të martoj, 8 vite kime ndajt, kime më shërby mu, kime më përkujdes për dhend, për delet e mija, për nevojat e shpis, këse kjo vetëm ato dy vajzave kishë, s'kisht e djemë, thot, për këto 8 vite je i obligu me ndajt, nëse donë mas 8 viteve me ndajt edhe 2 vite shtesë, je i lirë, ndash me ndajt edhe 2 vite, ndash mirë, po 8 vite marveshë është mes neje, mes teje. Thot, krejt kingjat, mashkuj, që do të lindin brenda këtune 8 viteve, jonë tuat.
si kompenzim apo si pag për shërbimin ti që ki me bo brenda këtyre 8 viteve. Dhe kështu ndodhë dhe pranëm dhe edini, kur vinë 8 vite, thot marvesha jo nukon me ndajt 8 vite, unës du me ndajt edhe 2 vite, du me marë grune, gruja ju këshin bo fmit, im ledhë sa ju kanë bo kinë gjatë dhenë të veta edhe më shku, thot do të më këthy, Allahu e porosit për më këthy në Egjipt, për me e fillu davetin, për me e thirë popullin e Egjiptit në fjale, la ilaha illallah, edhe me e vazhdu misionin e ti. Dhe edini edhe një fragment nga ngjarja, dhe kur don Musa a.s. me ik prej Medjenit dhe i lyp halal, ndodh një farë konflikti mes vjehrit edhe dhondrit. Se këta vjehre dhe dhondër, linë një mos pajtim puna e shkopit. Kur ardhë kënë fillim, shohaj bjake apë shkopin, se qëbani ka nevoj për shkop, me i drejtu dhend, edhe që të tash linë mos marveshja, shkopi ku i takon. I ku jo shkopi? A është i Musës, a është i Shoajbit. Dhe pastaj, prap me një mirë kuptim, shkopi i mbet, Musës, dhe kështë a i shkopi që më vonë, në bjeshken apo kodrën e Sinait, turi Sina, kër i vjen Meleku Gjibril dhe e përgëzan me pejgamberi, kjo është a i shkopi që në të ardhmen Allahu e shëndron në mujizë mrekulli, sa herët që e ka hudh Musaja shkopin, shkopi u shëndru në qka? Në gjarpër. Shkopi u shëndru në gjarpër. Dhe po i këthemi asaj fjales e përfundum shkortimisht të regimin, ulemaja kanë thonë, vajza e Shuajbit i ka vunë në pah dy karakteristika apo dy cilësi që janë shumë të rëndësishme për çdo njeri. Cilësin dhe karakteristikën e forcës fuqisë fizike dhe besnikrin e ndërshmerin. Se i tha babes, o bab, shpërbleje këtë djalë, se puna më e mirë është me shpërbly një njeri i cili është i fuqishëm dhe i cili është i ndërshëm e besnik, el kawi dhe el emin. E tash vëzër ulemaja, duke unisur nga këtë parim kuranor, i kanë marë këto dy cilësi, këto dy atribute dhe i kanë zbërthy dhe këto janë shumë të rëndësishme në raportin mes njerëzve. Çdo kush ka qef me pas një mik edhe një shok të fort, po edhe besnike të ndershëm. A ka dikush dëshirë mikun me pas të pandershëm e të rrahtar? Jo. A ka dikush dëshirë me zonë miq e shok e arana të ligë? Jo. Por ato, këto janë dy atribute dhe dy karakteristika që janë shumë të rëndësishme dhe të nevojshme në raportet mes njerëzve. Kur e lexojmë Kur'anin famlart, mësojmë dhe kuptojmë se këto dy atribute, këto dy cilësi, fuqia, forca dhe besnikria e ndërshmëria janë shumë të lidhura njëra me tjetrën. Dhe Allahu Gjelle wa Ala në Kur'an në shumë ajete i ka përmen këto dy virtyte, këto dy atribute. Për shembull, kur Allahu Gjelle në surën të kuir i dhe shumë së ku virat flet për Gjibrilin a.s. Gjibrili bon me thonë Gjibril, bon me thonë edhe Gjebrail. Edhe Gjebrail, edhe Gjibril pejgamberi të dy termet i ka përdorë. Dhe Gjibrili ka edhe disa sinon, disa ofiqe apo lakabe, ruhul emin, Allahu a i ka thonë. Dhe Allahu kur flet për Gjebrailin a.s. i cilë është krye meleku, meleku më i madhi, Allahu e përshkrun Gjibrilin a.s. me këto fjalë: innehu le kaulu rasulin kerim dhe i kuvotin inda dhe l'arshi me kin mutain thëmme emin. Ato, dhe më thonë, Allah Azze Vëgjel thot, innehu le kaulu rasulin kerim, këto jenë fjalet e pejgamberit fisnik,
dhe kuvatin inda dhe l'arsh i Mekin, i cili është shumë i fuqishëm. Sa palë krah i ka Gjibraili a.s. 700 palë krah. La ilaha illallah. Një krah i ti është sa gjersia mes tokës dhe qiejve. A mundemi ne me imaginu me mendjen ton një krijesë të Allahut kaq madhështore? Hajde na të mundohemi me mendjen ton me imaginu një krijesë e cila i ka 700 palë krah dhe madhësia e një krahu, një palë të krahut, është sa gjersia mes tokës dhe qiejve. Por ato kur i ka ardhë, dy herë pejgamberi alayhis salam e ka pa Gjebrailin në formën e tij origjinale, vetëm dy herë. Në formën e tij origjinale, Muhammed alayhis salam e ka pa vetëm dy herë. Dhe herën e parë kur e ka pa, çka ka ndodhur me pejgamberin alayhis salam? Aq shumë është trishtu. Sa që e kanë kap, e kanë mbulu ankthi, ethet. Njëriu nuk ka ethe vetëm kur nerdh. Ethet, shqetësimi, trishtimi, ankthi i frikës është më i madh se sa ankthi dhe trishtimi dhe ethet prej ftoftit. Dhe kur ka rash poshtë shpejt prej shpellës, Hira, në bjeshkën e cila gjendet në Mekë, ka ardhur te Hatijja dhe çka i ka thonë? Mlam. Dhe i ka ardhur herën e dytë pas pak. Dhe i ka thonë: Ja e juhe l-muddethiru, o ti mbuluar, kum, ngritu, s'ka vak tash me ra, se endhir, ngritu dhe qërtoj njerëzit për idhujtarin, për zotnat e rejshem, wa rabbeke fe kebbir, zotin të në madhraje, del dhe të regoju njerëzve për fjallin la ilaha illallah. Po thonë, pejgamberi a.s. kër ka po pamin e Gjibrilit a.s. Për ato mushrikinët në betejën e Bedrit janë të meru se në mesin e ushtarëve që janë radhit në safat e Muhammed a.s. në betejën e Bedrit o kone dhe Gjibraili a.s. dhe thonë sahabët, thot i kemi pa kokat duke fluturu e s'kemi dit kush janë ata. Deri sa Allahu e kam su pejgamberin në surën Ali Imran se atë dit në fushën e Bedrit, në betejën e Bedrit mes muslimanëve dhe idhujtarëve kanë marrë pjesë 5000 melaçe. Për ato vëllezër, Allahu Azza wa Jall e përshkruan Gjebrailin dhe kuwa, njëri krijesë e fuqishme. Dhe çfarë? Muta'in thumm amin, besnik. Emini i tokës është Muhammedi alayhis salam. Emini i qëllit është Gjebraili a.s. Allahu Gjellu Ala besnikrin e qëllit ja ka besu Gjebrailit a.s. Nga se detyra Gjebrailit e detyra kryesor është me jazbrit shpallin pejgamberve të Allahut. Ndërsa emini i tokës është Muhammed a.s. Një shembull tjetër. Po flasim për këto dy atribute, këto dy cilësi, forcën, fuqin, besnikrin dhe ndëshmërin, që në Kur'an janë të përsëritura shumë herë. E kemi një shembull tjetër të Kur'anit që Allahu na flet për këto dy karakteristika në lidhje me ngjarjen e Jusufit alayhis salam. Ajeti 55 në surën Jusuf, Allahu dhul gjelal thëtë, i gjallni ala khazaini l-ardi inni hafidhun alim. Ju e dini nga ngjarja më e bukur e Kur'anit se Allahu dhul gjelal për tregimin e Jusufit në Kur'an thot ahsanul qasas, tregimi më i bukur në Kur'an është tregimi i Jusufit a.s. Dhe ju e dini se mas krejt atyre peripetive dhe atyre mundimeve Jusufi a.s. në fund kur del në shesh e vërteta sa i ka qeni pafajshëm ai e merë ati i ofrohet një post shumë i madh në palatin e njërit prej ministrave të faraonit. Çka lyp Jusufi a.s. më u bo? Lyp më u bo, po flasim me termet e kohës tonë sot, lyp më u bo, sikur më thonë, ministër i ekonomisë.
Thot, i gjalni ala khazainil ardi. Thot, unë kërkoj të bëhem përgjegjës dhe kujdestar për magazet, për depot. Se ju e dini, kure kish pa Firauni atë ondrën, 7 lëp të liga, po i hanë dhe po i gëltitin 7 lëp trasha, 7 pal kali të njom, po i hanë kalit, jot njom i shtrishtu. Dhe ju e dini, pastaj Jusufi a.s. kure ka komentu ondrën, thot, 7 vitet e para do të ketë bereqet. Mas 7 viteve të bereqetit do të vinë 7 vite të vështira. Do të ketë thatësi, do të ketë mungesë të bereqetit. Dhe Jusufi a.s. si menaxher i mirë kërkon më bo kujdestar dhe menaxher i depove, kur deponohen të mirat edhe bereqeti, ai kur vinë ato vitet e vështira, ai do të jetë menaxher shembullor në menaxhimin e atyre situatave të vështira, atyre krizave ekonomike që 7 vite kanë zgjat. I gjalni ala khazain il ardi, të ne përna intereson kjo pjesa, inni hafidhun alim. Se unë jam i ndershëm, jam kujdestar, jam rojtë si mirë, edhe i dishëm për këtë punë. Dhe dhe më thonë, aje e ka ditë, ulemaja, për i këti ajeti, kanë thonë, se në kuptimin e përgjithshëm, mësimet e Kuranit dhe të pejgamberit në mësojnë se nuk është mirë njeriu me lyp pushtetin. Bile, ka hadithe dhe vërteta ku pejgamberi a.s. thot nëse dikush e lyp pushtetin, mos ja jep një pushtetin. Mirë po përjashtim nga kjo regull bën, thonë ulemaja, nëse një njeri ka aftësi, ka pregaditje të caktume për një pun, nuk këtë gjyra me lypaj, atë pozit që din me e bo mas miri. Sikur se nuk ka qenë gjyna për Jusufin i cili ka lyp mukon kujdestar i depove, nga sa i ka qenë menagjeri maj mirë dhe me të vërtet ka dit me menagju atë situatë dhe ato 7 vitet krizës e thatësis i ka menagju me, në formën me të mirë. Dhe të thot edhe këtu Allahu të barëk wa ta'ala i përmend dhe të thot dy elemente shumë të rëndësishme. Pastaj, momenti i tretë është momenti i tregimit Sulejmanit a.s. ku Allahu në Kur'an pashtu prap i rithekson, i potencon, i konfirmon këto dy atribute, forcën, fuqin, besnikrin dhe ndëshmerin. E që janë atribute dhe karakteristika të rëndësishme në veçanti në raportet mes njerëzve. Allahu dhul gjelal në surën Neml, në ajetin 38 dhe 39, kër në fletë për tregimin mes Sulejmanit a.s. dhe Belkisës. Belkizja, apo Belkis, Belkizja ka qenë një gru e cila ka qenë mbretesh në teritorin e Sebes, kështu e qunë Allahu. Në këtë vendbanim, që kanë qenë idhujtarë. Dhe ju e dini tregimin shkurtimisht, Sulejmani a.s. është prej aty në pejgamberëve të Allahut që u konë edhe pejgamber, po u konë edhe mbret. Ama çfarë mbreti se? Allahu Gjelle Gjelaluhu Sulejmanit ja ka japë në dispozicion edhe erën. Që kjo era që përna bënd të lashe neve. E lusim Allah dhe gjelal që kjo bore cila e kam bëllu qytetin tonë dhe vendin tonë dhe era dhe krejt të tjenë bereqet insha Allah, ja Rabbi. E të mos kemi zarare, e të mos kemi probleme. Erën Allahu Gjella o Ala ja ka jabë në dispozicion Sulejmanit dhe qysh ka dash Sulejmani e ka urnu erën, era me levizë dhe me fry. La ilaha illallah. Krejt gjind i ka pasën shërbim edhe i fritin. I friti është një për aty në gjindve matë maj. I frit. Këto e kanë përdor hoxalart. Hoxalart e kanë përdor një njeri kur është i gjindshëm. O shumë i gjindshëm. I thojnë, si më konë i frit? E kë i friti
që kënë shërbim të Sulejmanit a.s. Thot, sa qelë dhe mshelë t'i sytë një herë, unë t'a bi komplet palatin e Bilkisës para syve t'u. Ja Allah, qëfar fëqije i ka e pa Allah o këti gjini? Allah u në gjilel prej pushtetit madhë që ka pas Sulejmani, Sulejmani ka kuptu dhe gjuën e shtazve, ma dje edhe gjuën e krijesave shumë tim të insekteve. E dini, kur Sulejmani a.s. me ushtrimi ti, ka qenë duke marshu, i ka ndi bibrecat. Njoni pe bibrecave, ju ka thonë popullit vetë bibrecave, strehoni, ikni shpejt se po vjen Sulejmani me ushtrin e ti me kuaj e na shkelin e na bojnë harabat. Sulejmani ka kesh edhe ka ndalë ushtrin, ja ilaha illallah. Ka ndalëni, dhe i sa bibrecat kanë hi në to vrimat e veta. Ka qenë interesant, subhanallah, Sulejmani a.s. Dhe te Sulejmani a.s. Allahu i përmend këto dy karakteristika, forcën, fuqin dhe besnikrin e ndërshmërin. Ajeti 38 edhe ajeti 39 Kale, ja ejuhel melew ejukum jëtini bi arshiha kable e jëtuni muslimin. I tha Sulejmani ushtristika i që kesh pe njerëzve, pe gjinve, pe kofshve. O shërptorët mi, kush prej juve ka mundësi me ma pru fronin e asaj mbretreshës Bilkis? A dini si ka zbulu Sulejmani këtë vendë dhe këtë mbretresh? Sulejmani e ka pas një shpend që Kurani e qunë hudhud. Hudhud, si me thonë pupël, një falloj shpendi, një falloj plumi. Dhe këj ka qenë njoni pej postjerve më të mirë të Sulejmanit. Postjere ka pas ambasador. Edhe një dit pej ditve Sulejmani me ushtrinë e ti, ty marshu, jënë me të poj. Sulejmani i thot hudhudit dene dhe këshur ku ka uj. Dhe është shumë interesant, subhanallah, me e po Allahu Gjellë wa Ala, qëfar instikti, qëfar inteligence wa ka dhuru Allahu shpesve. Dhe pastaj dalon shpendi pe shpendit. Dhe hudhudit vanohet se duke lip ujin për ushtrinë e Sulejmanit, e sheh këtë popull, popullin e Sebes, edhe ndalet edhe e mërë vësh hudhudi se këtu në këtë vend i pari këti vend i ko ka një gru që ko ka në bretresh, po këta nuk ko ka në musliman. Dhe kur hudhudi e kupton se këta i bëjnë shirkë Allahut, vënohat Sulejmanit i hub durimi. Edhe thot për këtë vënes që o vënu hudhudi, ose ka ndë një arsy shumë të madhe që unë ko me falë, ose denimi e pret. Me ushtrish nuk ka ko mu vanu. Dhe subhanallah, hudhudi ka pas gjelozi dhe nuk ka mujt me pranu pse një popull i bën shirkë Allah, sot njerëzit nuk kanë gjelozi, e shojnë se si i bot shoqë Allah dhe nuk reagojnë. Hudhudi ka pas gjelozi për akidin e vërtet, për të hidin. Hudhudi nuk o pajtu me lonë një popull me mbeti dhujtar. E hoxalartësat, Allah në falë të gjithneve, e në drejtoft, se kur drejtohen hoxalartë, drejtohet ummeti. Kur hoxalartë jënë mirë mbarë, mbarë është ummeti. Kur hoxalartë e thejnë qafën, e thejnë qafën ummeti. Hoxalartësat shkojnë edhe derdhin energji, humbin energji, madje, zhytën në polemika, krejt me thonë, ta do bish me të kota, e nuk i mundon fakti, e nuk shqetsohen pse hala ka në mesin ton njerëz që i bëjnë shoqë Allahut velia dhe billah. Allahu na rujt. Sa rënd është me i bo dikush shoqë Allahut, sa rënd dhe sa gjunah i madh është dikush me shku dhe me lut dikon tjetër pas Allahut, ose me lut dikon tjetër krahas me Allahun. Dhe kërë shohim sot një pjesë hoxalarve që janë lomotita, lomotitsa, lomotitin, lafazana, e shohim aktivitetet e tyre, e fjallët e tyre, e veprimtarin e tyre,
Allah Allah, thush ya Rabbi, për çka po flasin këta, për çka? Në hala kemi njerëz që i bëjnë shirkë Allahu Dhul Gjilal. Në çfarë do lloj forme qoftë ajo? Hudhudi bre, një prej shpezve nuk ka mujt me pranu, nuk ka mujt me toleru, me kalu, nuk ka mujt me anashkalu faktin se ata po i bëjnë shaq Allahut. Dhe kur vjen te Sulejmani alayhis salam, thotë jam vanu po kam arsy dhe aty bëhet. Dhe Sulejmani pastaj ja jep një telegram, thotë çaja asaj mbretëreshës. Bismillah innahu min Sulejmana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Pra Sulejmani to kjo. Edhe e thirr Sulejmani më bë musliman, thotë për ndryshe kam marrë me ushtri edhe ja bënu muslimane. Tëna ja bëhet muslimane dhe martohet me Sulejmanin, po Sulejmani nuk ja merr pushtetin e saj. E tash i thot Sulejmani ushtris, krejt ushtria pe gjinve e prejt, thot kush ka mundësi me e pru fronin e saj Belkisës? Kale ifritun min el gjinni, tha ifriti pe gjinve, ifriti u kon njuni pe gjinve, ana ati ke bihi kable en te kume min makamik, që shka i ka thonë, thot hala pa o quti pe i vendit unë e ty ta bi fronin e saj. O, qfar fëqie e madhe. Wa inni alejhi le kawijun emin. E ta shtët, thët që tu i ka përmend Allahu kjo që përkon me temen ton. Allahu i përmend këto dy atribute, këto dy cilësi, forcën, fuqin, besnikrin dhe ndëshmerin, që janë shumë të rëndësishëm. Ibn Taymi rahimahullah, se dikuj për e pengon tash me përmend dhe Ibn Taymi jenë rahimahullah, dhe njerëzit ashtë cektion, aman ja Rabbi, ashtë jënë bu njerëzit zemër prisht, po shkojnë edhe po mëndonë me na i sulmu hoxalar ton të ndërum. Tha kë hoxha dhe, kër e përmend ke imam Ebu Hanife në rahimahullah, tha nuk i theke rahimahullah. Oj poshtër, oj poshtër, po pse bre bosh ka që i ligë bre, po pse bosh ka që i ligë bre. Subhanallah, kjo t'i valoj debati dhe mundon me ullë emnin e një hoqët të ndërume të respektum, për ne e shejtë është e vërteta. Mirë po, ashiqare nga gjelozia, nga urejtja, Allah Allah, o vlazen, Allah në erujt zemrat tona pe inatit e pe gjelozis. A edhe iblisin lanetullah alej, hasedje dhe gjelozia e kanë zjerë për gjithmon për i gjennetit. Tha, kure përmend ke Ebu Hanifën nuk seke rahim e Allah. Tha, kure përmend ke Ibn al-Qayimin dhe kjera. Po ma vresës është e vërtet kjo. Po Ebu Hanifi është hoxha jone dhe imomi, jone imomi dunjas, Nu'mani ben Thabit, rahim e Allah, Allahu e më shiroft. Po ne nuk kalojmë në shëjntri në askujt. Ne nuk kemi nevojt të bëmi fanatika për bab askujt. Dhe ne nuk jemi tifaz a me cërvin e zvezdi në me partizanin. Do farë hoxalar, pësa do hoxalar kur pëjshojmë e pëjndëgjojmë, valla jënë bësi ata tifaz të cërvin e zvezdi dhe Bogradit, dhe të partizanit. Po krejt ulemaja jënë papër jashtim, janë si kur yjet në qjellë për ne. Janë si kur yjet në qjellë për ne. Dhe ne nuk lejojmë asnjëherë që ndokusht të guxon edhe të prek në autoritetin e madh të Ebu Hanifës rahimahullah, e as të Imam Shafiut, e as të Imam Malikut, e as të Imam Ahmedit dhe të gjithë të tjerëve, dhe ulemaja dhe para tyre dhe pas tyre. Sa ulemaja, el ulema, warathatul enbiya, ulemaja jënë të shkimtar të pejgamberve, ulemaja neve në mësojnë më uafru të Allahu. Mirë po ne nuk jemi krishterë, ne nuk jemi krishterë, ne i shenjtru, ne i respektojmë, i dojmë, dashuria ndaj ulemave, qoftë ndaj Ebu Hanifës rahimahullah, apo ndaj ati tjetrit, është ibadet. Po ne nuk i shenjtrojmë, vetë Ebu Hanifja rahimahullah dhe të tjerët në kanë mësu, se kur fjallë atyre vjen ndesh me fjallën e Kur'anit e të pejgamberit, ne duhet të pasojmë fjallën e Kur'anit dhe të pejgamberit alesha. Po, dëgjoni vëllazër, ne nuk lejojmë, edhe kur dikush dëshiron me e prish, me ndryshu
edhe me dhebën e imam Ebu Hanifes rahimahullah. Dojnë me paracit jo original, se vëllahi shumë herë kemi thonë na, me pakon imam Ebu Hanifja rahimahullah gjall, do hoxalarve që pinë cigare, do hoxalar që janë të run, do hoxalar që shkojnë në për tëpë banke, Raiffeisen banke, Prokredit banke, pse e shku, pse ka pas kërin 3.000 euro dhe ble 5.000 euro. E qëfar hanë dhije e ti mërë faqezi, e qika ti kanë pashamia, e grati kanë pashamia, e që kam jo dhonë të në faqezive, edhe tëni mundohen me vjellë vënerë kunder hoxalarve të dëshmum. Ne si kemi tash dikush datë kolaj kaki po volë për shoqin e vetë, jo vëllohi, nëse dik, po, shoki kemi, po nëse diku i bëhet padrejtësi, edhe nëse nuk i kemi shok, nëse ndim që një hoxhe ju ka po padrejtësi në fund dunjas, si ku thot imam Ahmedi, gjdo vla i joni pri ehlu sunetit, ku do koftaj, e njojmë apo nuk e njojmë, ne jemi krejt vlazër, inë me lëmuëminune e hua, po letalojmë shejtanin, e letalargojmë shejtanin anash, e muslojmë shejtanin me e bo punën e ti, e neve me në hasmun me zvete, nga smundjet e fanatizmave me dhebore, të parësishme, të pa kritere, Allah Allah, jëndo njerëz, jënë të vërbum, jënë të vërbum, mas fanatizmit, po vëllahi, nëse edhe gjem të ri që pretendojnë dhe janë të përkushtuar në fejnë tëre, janë të përkushtuar në kuptimin sa më të drejtë kësaj feje, kalojnë në fanatizm, ne do të reagojmë sikur kemi reagu shumë here. Mirë po, fanatizmi përball një njerit, fanatizmi përball një shkolle, fanatizmi përball një medhebi, fanatizmi përball një libri apo një grup të librave, ajo dëvërbën. Ne nuk kemi nevojë të lojmë hapsira për këto viruse dhe për këto defekte. Për ato vazën Ibn Taymi rahimahullah, kur i analizon këto tri raste që i përmendem prej Musës a.s. dhe Shoaibit, pastaj prej Jusufit a.s. prej Sulejmanit a.s. Ibn Taymi rahimahullah thot, fuqia, forca, beslikria dhe ndërshmëria janë dy elemente bazë që determinojnë islah, përmisimin, determinojnë të mire. Sa rëndësi vlazen, sa rëndësi të madhe kemi nesat këto dy atribute me lyp të njerëzit tonë. Të gjdo pris, prisat tonë, po fillojnë për këtën e prisave më të majë, që janë prisat e popullit. Sa rëndësi të madhe ka me pas prisat tonë që janë të stolisur me këto dy atribute. Forcën fuqin, forca dhe fuqia, si dhe besnikria ndëshmëria. Për ato, subhanallah, Ibn Taymi e masi i elaboron gjër e gjatë s'il një fjalë të imam Ahmedit, rahimehullah, dhe thot e kanë pyet imam Ahmedin, nëse dy bura jonë kandidat me u bo prisat muslimanve, njoni është musliman jo i mirë o gjynahqara, po është i fuqishëm edhe është lider i vërtet, ky i dyti o musliman i mirë po është i dopt, atëherë do më thonë është fjala dy prisa, dy lider i kemi pej muslimanve, njoni duhet më bo i pari përmi pri muslimanve në luft, njoni është jo muslimani mirë, gjinahqar, po është i fuqishëm, është i fort, fizikisht është i fuqishëm nga aspekti moral, ka është lider i vërtet, këtë tjetëri është muslimani mirë, po nuk ka personalitet i fuqishëm. Ibn Taymi e thot për parësi ka i pari, thot se ai që o gjinahqar gjunat edhe jo për kushtimin e ti për fen e ka për veti, po forca e ti, fuqia e ti, vizioni e ti, leadershipi e ti, trimrija e ti i vim këtë i metit. Për ato këj ka përparësi, apo është që një qëfar fikhu, qëfar kuptimi i thell dhe i hol i këtyre gjanëme, thot ndërsa ai kandidati dytë që ke kandidat për më bo emiri muslimanve, komandant luft që ish musliman shumë i mirë,
po nuk kesh personaliteti fuqish, mirë që i dop. Thot ajo është i mirë. Po tash këta muslimanë kanë nevojë për një njeri të fuqishëm, për një njeri i cili nuk frigohet, nuk tremet, i cili ngul kont, i cili i den armikut për ball, i cili është i gatshëm të flijohet. Por ato vëllezër, sa rëndësi të madhe kemi ne vazhdimisht me i pa këto gjëra në mesin tonë. Ndoshta këto që ka i dëgjum deri tani nuk është momenti t'i kërkojmë tek liderët tonë, se për me i kërku këto virtyte dhe këto vlera para prakisht kërkohet që të punojmë, nga se procesi vetëdijes dhe i edukimit është proces i gjatë dhe i vështirë. Mirë po paramendoni për vëllezër, prisat tonë me i pas të pajisur me këto dy virtyte që Allahu te barekehu te ala i ka vlerësu te i masen Kur'anin famlart. Çfarë bereqeti kishim me pas si popull? Subhanallah. A bon bremi alon bugjetin e shtetit një njeri i cili nuk është emin, një njeri i cili nuk është besnik e ndershëm, me bo të pandershmit e jo besnikit me alon bugjetin i një shteti, qka bëhet me atë vatana dhe me atë popull? Qka bëhet? Qka bëhet hoqë? Kur gjës bëhet? Korupcion të i vjetë 40 milion, 50 milion edhe kur gjë ma shumë, qka bëhet? La haule vë la kote, la billa. Po, qëfar nësit ma dhe ka emaneti? Subhanallah, njëri u kur është besnik dhe indershem, Allahu Gjellë wa Ala edhe pas arzve të ti ju jetë bereqet, dhe gjeni shërë në vëmendje. Se ne këtë kemi nevoj të pajisemi me këto dy virtyte. Se këto dy virtyte duhet të jenë prezente të këzdo individ, po të ata cilët kanë poste në shoqëri, këto duhet të jenë pëthuj se detyrimisht prezente. Mirë, po ne kemi nevoj, kemi besnik dhe të ndershëm jetën tonë. Dhe gjeni këtë rast që e sjellin ulemaja me rastin e Omer ibn Abdul Azizit, rahimahullah. Pse ka qenë besnik e ndershëm, Allahu çfarë bereqeti ja u ka jep fëmijëve të tij. Kur ardhë në prag të vdekjes Omer ibn Abdul Azizit, rahimahullah, dhe ju e dini Omer ibn Abdul Azizi konsiderot njëni prej, konsiderot si khalifja i pestë ma i drejti, me radhë, i kanë thonë këshiltarët e ti, para se me vdekë, po i len pas arsit e tu dhe familjen tonë dhe po i len fukare, i thëtë thirmi djemtë, i shtrim në shtratin e vdekjes 17 djemë, asë njoni për i tëne në këto momente lejë se fihim balig, asë njoni për i tëne nuk o konë në mosh të rritur, kejtë jenë konë fmi dhe ku shtatë, po 17 fmi, 17 djem, po sigurisht kënë nuk ka pas një gru, ka pas ma shumë se një gru. Edhe fëllemma rëahum dharafat ajnahu, kër ju kanë ullë 17 djem, po qëre krejtë tri kënë i shtrim në shtratë dekes, i kanë shku latë babës. Po dekë. Thëmë në kare, ja, benije. Po sa i tha, o, bitë mi, vëllahi ma manatukum haqqan hua lëkum. Thëtë vëllahi, po betonë në Allahum. Ajo që ka okon haq i juji, asë një herën nuk e kumë hinë haq. Se ka shkë i bëllon me dekë, khalifja i muslimanëve, këshiltarët i thënë, që po i lenë pare. Këmis, khalife, sa duka për ju len, sa toka për ju len, sa palata për ju len. I mledhi. Tha vallahi, ajo që ka okon haki juji, nuk jo kum dal. O lam akun billedhi akhidhu anwalen nasi fa addë fa'uha i lejkum. Tha të mirë po, as nuk jo mkon asin njeri me marë pasërin e njerëzme, e juve mjë bo pasanika. Me keq përdor, postin. Wa innama antum ahadu rajulaini, 17 djem për para. Thot, se cili për juve e ka rastin më kon njëni për dy burrave. I keni dy mundësime një fjallë, dy rrugë. Imma salihun, ose do të zgjidhni opcionin më bo të mirë, salihin, të mirë, musliman të mirë, rob të mirë, dëvishëm, fallahu e të wallë salihin. Nëse e men një rrugën e të mirëve,
Allahu i merë përsi për të mirët. Wa imma ghejru salih, ose keni me marë rrugën e jo të mirëve. Fala atruku lehu ma jesta'inu bihi ala ma'esatillah. Thot, e nëse e merë një rrugën e jo të mirëve, unë zdo t'ju lo kur gjo të rashikimi, që ju ato pastaj me e përdor, e t'ju bo gjuna Allahut. Shqoni qëfar fiku. Tha i keni dy mundësi, me e zgjidh rrugën e të mirëve, kur gjo s'pjë lo? A mundësin ka pas me ilon familjes shumë, të shikimtarët ka pas mundësin me ilon të pasur. Po ka qenë besnikë dhe ndërshë. Vdek, Omer ibn Abdulazizi, rahimahullah, edhe vjen një dëshmitar okular. Fela kadra ejtu ba'da benihi, hammele ala mjeti theresin fi sebilillah, ja'ni ataha limen jagzu alejha. Thot njëni pëjtë dëshmitarve të gjallë. Thot i kom pa disa pëjtë djemëve të khalifës. O dhe khalifja. Thot ka pas disa pëjtë tëne. Qa shumë ju ka e për Allahu për e qëtë. Thot sa që kam pa, ka 100 kuaj i ka njo për Allahum për gjihad me shku me luftu. Sikur me thonë, me, kalin në të kohë ka qenë kushtimisht po thëmë në pozicionin e tenkut. Ose një pizgaveri shumë të madhë. Kali u konë një prej mjetëve më të nësishme që kalorësi mujahidi me marë dhe me shku me luftu. Qëre, që ka ju la baba? Kur gjo. Po ju tha, nëse e merë një rrugën e të mirëve, Allahu i merë përsi për të mirët. Dhe pse baba i të ne ka qenë besnik e ndershëm, e ju ka rujtë haramit, Allahu e vlatë të ti, e vlatë dhe ti, ju ka jep shumë bereqet. E ta shtot Ibn Tejmi rahimahullah e sill, thot o kon një khalife i muslimanve prej dinastis Abbasite që e kanë pas pushtetin prej lindjes deri në tërqinë e sotshme, nga anja lindjes, nga ana e perëndimit deri në Ndelus, deri në Evropë, në Spanjë. Thot ka shku deri tek ishujt e Qipros. Qiproja. Thot, pastaj Shamin, Jemenin, krejt këto, thot kur odek, ju kalon fëmijëve tënë ka 600.000 dinar. 600.000 dinar. Një dinar ari është diku afër 4 gram arë. Një dinar, kër lexoni libra, një histori islame ka pas dy valuta, dinar dhe dirhem. Dinari u kon ari, dirhemi u kon argjend. Tash neve po na intereson në kohën ton, qaj dinar, sa ka pas vlerën? Një dinar u kon prafërsisht gati 4 gram ari. Khalifja u kanon të shkimtarve djemve të vetë, se cilit i kanon hise, ka 600.000 dinar. Po, adin që ka ndodhë? Thot, masi ju ka dek baba, e kanë marë hisën, edhe e ka marë se cili qëka i ka taku, ka 600.000 dinar, o la kadrë e tu ba'dahum, jetë këthëfun nëse. Thot, mas një kohë i kom pa dëpe i djenëve të khalifës, të ju lypë njerëzve pare. Ska pas breqet. Që që e një vesh bëni një komparacion, një krasim mes evladve të Omer ibn Abdulazizit, edhe të njënit për kësaj khalife, ku qysh ka përfundu, dhe më thonë, ku kur vjen puna, Allahu na rujt njeriu me përzi, me haram, edhe mos më konë emanet qim. Për ato vlazen, sa nevojt ma dhe kemi, edhe njere po e përsëriti, të reflektojmë nga kjo ajet, ku Allahu të barëku wa ta'ala me gjuhën e asaj vajzës, e cila ishte e bija e Shuajbit a.s. i thot, ja abetis të gjirhu, o babajm, shpërbleje, se shpërblimi me i mirë është t'i dhurot, ati që është i fort, edhe aji cili është besnik dhe ndershëm. Wallahi vëzër, ne edhe si popull, edhe si shtet, nuk do të kemi mundësi të lulëzojmë, dhe e nisa prisat tonë,
Edhe ai i cili i ka përgjegjësitë më të vogla, nuk është emanet qi, nuk është besnik dhe nuk është i ndershëm në ato që ja ka besu shoqëria. Në ato që ja ka besu shoqëria. Wallahi, aty ku ka besnikri e ndershmëri, aty ku dihet të vlerësohet emaneti, aty wallahi Allahu qen shumë bereqet. Allahu qen shumë bereqet. Ne këtu po ndalemi, nuk po mundemi me marr ajetin tjetër për shkak se ky ajeti sonte na mund një pjesë konsiderueshme të kohës, po vazhdojmë me pjesën e mbetur të ligjëratës me librin